Biznesi është një kategori e ndjeshme. Ekonomia e ndjen dhe i përjeton të gjitha oscilimet në vend. Kompanit nuk mundet që kuotojnë mirë dhe të punojnë në mënyrë profitabile në qofse në vend ka krizë politike. Teksoj biznesmeni Blagoj Dončev. Nga bashkësia e biznesit, me porosi që sa më shpejt të marë fund kriza politike, sepse vazhdimi i saj do t'i shkakton të dëm ekonomisë së vendit. Pavarësisht se mbi 50% të punës sonë është e përqendruar jashtë vendit, ndjejmë implikimet të caktuara për shkak të krizës, prandaj porosisim që me anë të dialogut politik në mënyrë qytetëruese, sa më parë të zgjidhet kriza. Çdo variant tjetër do të ishte i keq për bashkësinë e biznesit. Ekonomia maqedonase është në këmbë të shëndetshme, me investime të huaja, si rezultat i përkushtimit që të përmirësohet klima e biznesit dhe si rezultat i reformave të zbatuara, tha ministri i financave Zoran Stavrevski, gjatë prezentimit të raportit të bërit biznes të Bankës Botërore. Sipas tij, Maqedonia është e 6-ta në Evropë, ndërsa e 12-ta në botë në konkurrencë me 189 shtete. E eden od indeksit e koi shto Doing Business është një nga treguesit me renome të lartë dhe më shpesh ndiqet nga biznesmenët për shkak se është një tregues mjaft i ndërlikuar. Në raditin e tij përfshihen 10 fusha, tregues që janë të rëndësishëm për drejtimin e një biznesi ku vlerësohen kushtet për investime në të gjitha vendet e botës. Sipas disa analistëve të ekonomisë, raporti të bërit biznes nuk duhet të shihet si një listë rangimi, por si një bazë e të dhënave. Ky ishte mendimi panelit të pavarur të ekspertëve, të cilët vitin e kaluar kanë qenë të angazhuar nga Banka Botërore. Sipas tyre, qëllimi i raportit është të shërbejë si një bazë e të dhënave për investitorët e ardhshëm. Treguesit duhet të shihen në format e tyre kardinale. Për shembull, investitorët të dinë se sa ditë nevojitet që të merret një leje e caktuar, sa shpenzimi nevojitet që ndërmarrja të regjistrohet. Fakti se Maqedonia në këtë raport gjendet në vendin e 12 nuk flet shumë. Sipas analistit Jovanovic, Maqedonia është tërheqëse për investitorët. Ka mjaft lehtësime dhe subvencione, por duhet të mendoj si t'i mbaj këto në një plan afatgjat. Si thot ai, shembull për këtë është largimi i paralajmëruar i Johnson Controls në vitin 2016, kur një herazi skadojnë edhe lehtësimet e fituara nga shteti.